slow li sta edhe mëse ne i kamë tanë shtu. Okay. Edhe kuptat tim që shtu kamë ikë dhe kamë dalë dhe kamë shku plevit me qa. Njëse edhe në Alban Show. Falenderoj shumë për ftesën. Ndihem shumë mirë, ti si je? Nuk kepë se falenderon se ke paguar legët për të ardhur këtu. Ti din shumë mirë sa më ke paguar mua, ma hajtë, s'është problema. Sa të kam paguar? Kam kurioz. Ti e din? Jo, nuk e di. Shifrat don? Dek, jo, gjithë familja po të kam në një lek. Shife, nuk e tregoj unë shifrat. Po unë betoj për familje, beto dhe ti? Jo, nuk betoj. Me shikon që marrë lek? Jo, dhe, s'ka problem. Hajtë lek, s'është problem. Jo, mua tani. Më thajtë vërshetëm, ti me kë, po për një me njerë pa me nduar, se po me ndove, mund të ngele të hasi tjerve. Okej. Okay. Po me ndove, duke se ku me ndoj se ku ka 2-3 zjedje, e dhe ngele të hasi tjerve. Okej, po. Që për një me njerë. Direkt. Me cilin nga repisat shqiptar e ke ëndër, të dalësh. Të dalëm, si të dalëm. Qa është ajo? Together. Nuk kam ëndër. Jo ëndër, do më thënë, që thua, okej, okay, kysh, kulmi me këtë, do shkoja me njëherë. Asni. Asni repis shqiptar? Jo. Po në botë? Me cilin nga repisat botërë? Justin Bieber. Ne do bëjmë që... Jo, e kisha fjallë me cilin do duhet bje seks. Pardon? Që nëzitojsh? Nuk jemi ta pyrë. Prapë e maj fjallën. Prapë e maj fjallën për Justin Bieber. Justin Bieber, okej. Po, me Justin Bieber. E diqë Selena Gomez iku shumë e pak nashur nga Justin Bieber. Së është problem? Së është problem? Jo. So, praktikisht, do bësh dashuri me emrin, jo me njeriu. Pse? Se Selena iku të mersisht e pak nashur. Shife. Nuk është kaq serioze, nuk është unë e vërtet kam shkuar me Justin Bieber. Si jo? Që sa i të thot? Është e martuar tash. Me kë? Me Hailey Bieber. Me Hailey Bieber? Po. Kush mundin është Hailey Bieber, sër? Në fakt, nuk jam kaq abituar. Është modele. Është modele? Po. Është me bukur Selena? Për mua jo. E kupton që Justin ishtë në decline, po bie. Ti vazhdojnë do akoma me shpip një njëri që ka marrë fund. Okej, unë nuk jam të tanë tash për momenti, a i ka qene vit me person që unë e kam idealizu. Do bim dialoga, po do bim intervista, po do flasë vetëm ti. Do më blizhubi pyetit? Jo, jo, e kupton që je... Kjo të rgonë shumë për karakterin tënë. Vazhdojnë do një njëri që po merë fund dita ditës, vetëm ti. Mund kesh gjele vetë mja fansën në botë. Jam shumë krenar. Je shumë krenar që e fansa e fundit të Justin Bieberit. Po. Deri vdekje. Çfarë të pëlqen më shumë tek burrat? Kush është një tip dallues që e ke qef? Çfarë më pëlqen te burrat? Më pëlqen ata që pëlqen te mua. Do të thotë burrat pëlqen një gjitë ty që ata vetë se kanë. Për shumë flokë të gjata. Qa për mendoje? Pësë më mendoje ka qëte? Qa pëlqej unë të burat më shumë? Ja, që këtu bërë mene. Që në fakti që mendojesh, qa thot? Flok të gjata. Justin Bieber për shumë i ka flok të shkurtra. E ka pas flok të gjata në... I ka pas flok të gjata. E ka pas pak flok të gjata. E kuptom që e ka rënë Selena. Qa pëlqej unë të burat? Një burë, të burë i im. Po. Që kemi me jetu bashkë dhe i vdekja. Po në që se vdes direkt mas 2 muajsh. Ej, që do bësh dërish? Vejush për jetësisht. Widow. Si kam fëmijë, edhe moshën po. Si do bësh fëmijë për 2 muaj, fëmija do nënd. Okej, pa. Do gjithë një tjetër. Do më të nësësh kjo? Nuk e mendova ajo pjesë. Unë e mendova për diçka ma gjatë. Si tash për vdekje, nuk tash për deri vdekje. Deri vdekje, deri vdekje i vdekje. Si duhet mendoj tash, si do të një tragedy nuk. Po duhet të jesh përgatitur për jetën. Apo, ha, nuk mendoj duhet të jesh pak e përgatitur, marrësh parasysh gjithë. Si? Që mund të ndodhi dhe kjo? Larë okay, zotë, nuk e ta urojtë të ndodhi, okay, po, ajo po në që se ndodhë vërtet. Po, që masa ne ajo përgjigje. Ti këthesh i ditë në shpi, realisht, edhe është tragedi, nuk është për të qeshur. Këthesh i ditë në shpi dhe e gjëmë burin, shtrirë, dhe mbi të është një burë tjetër. Nuk di që të them këtu, se...
Tash, mua pëlqen burri sepse është një person që ka më bë. Doja falje këtë dhe demba, nuk është tradhti. Tradhti quhet po të shkojmë me një femër. Po të shkojmë me një burr tjetër është. Nuk është tradhti. Si te? Kam tash kthesh ditën në shtëpi dhe gjen burrin shtrir. A mendova se ke të vdekur. Dhe mbi të, jo, mbi të është një burr tjetër. Ah, mbi, oh. Doja falje se nuk është tradhti. Tradhti quhet po të vej me një femër, po të vej me një burr, nuk është tradhti. Jo, jo, ajo është, nuk e di, ajo është çudi. A doja falje dhe më thëmë? Si, doja falje, ajo është vdekur, po? Ajo vdekur, vetëm është bi... Nuk është vdekur. Nuk është vdekur, pëse nuk është vdekur? Pse